Përshëndetje miqtë të Prizmos. Dy ditë përpara, lideri i Partisë Demokratike dhe i opozitës shqiptare, Lulzim Basha, merr pjesë në një tubim, miting, kongres, një aktivitet të njerëz prej sindikatave të para të formuara mbas demokracisë në Shqipëri. Në kohën e sotme, një lider i djathtë në Evropën demokratike, po themi. Një lider i djathtë është shumë e vështirë të shkojë në një kongres përvjetor, një aktivitet të madhë të një sindikate të madhe. Pse është problem? Po është problem sepse vetë sindikatat nuk duan më të identifikohen me bashkëpunimin e tyre me partinë. Nuk e kanë më një zhvillim as strategjik, as politik, misin kaq të madhe me partinë. Dhe ne sindikatat janë imazhe, imitime të rëndomta, të shëmtuara, të dikur partisë punës Shqipërisë dhe bashkimeve profesionale. Është një imitim i rëndomt i cili është bërë edhe nga vetë bashkimet e sindikatave të pavarur. Nën po imitimin dhe trashëgiminë që kishin bashkimet profesionale. Dhe mbas 30 vjetëve pluralizëm, ne dhe sindikatët i kemi levat partisë, njerëz të sindikatave cilët militojnë në parti, sa djathas edhe majtas, po çudia e madhe është djathas. Nuk ka lider të djathë në Evropë që të shkojë e të marrë pjesë në një kongres sindikatash. Pra e kam fjallën në një manifestim i cili duhet bëj pa tjetër atë raportin që kanë sindikatat me shoqërinë edhe pa tjetër aty të shi. Përshëndet edhe një lider i djathtë. Nuk ndodhë kjo në Evropë. Ky është një folklorizm patetik i Lulzim Bashës, Partisë Demokratike, e cila bashkimin e sindikatave të pavarura ka pasur, si kundër ka pasur Partia e Punës Shqipërisë, bashkimet profesionale. Dhe si të kundër është edhe sindikata tjetër, e cila është e lidhur shpirtërisht me Partinë Socialiste. Sindikatat në Shqipëri janë një shembull i keq i shëmtuar se si kauzat e punojësve sabotohen nga vetë levat e partisë që janë të dy sindikatat e famshme. Sot ka sindikata vertikale dhe nuk e di sa janë 80 sindikata, të cilat veprojnë si autonome, po varen nga sindikatat e mëdha, si sindikata në mjekësi, sindikata në arsim, sindikata në kudo, dhe në polici ka sindikata. Po çfarë bëjnë? Asgjavet se i shërbejnë partive kryesore. Janë këto sindikata që nuk mundën një herë, nuk arritën një herë të vendosin minimumin jetik në Shqipëri. Nuk arritën një herë të bëjnë kontrata normale pune. Nuk arritën të përcaktojnë orën e punës në Shqipëri. Të mbrojnë drejtat e punojësve. Nuk mbrojnë asnjë lloj të drejte. Këtu pronarit të nxjerr nga puna sa herë të dojë e ti s'ke çaj bën. Është vetë shteti që ka disa rregulla që dikush edhe i ndjek edhe mbase del diku, fiton diku. Po këtu në të merë në përkam, si shteti, si privati dhe ti nuk ke qarë bërë, je i vetën për balë tyre, je shumë i vogël. Përfshi dhe medjen. Sepse, po shkoj një lider politik të përshnes sindikatën, ajo sindikatë, kuptohet që është e blerë, e përdorër. Po shkoj kryetari opozitës, përshndes një sindikat, dhe të marri vendima e thot, punojësve do t'ja bëjë unë 400 euro. Në sindikat, në një kongres sindikatash,
Nuk mund të të lideri politik të fjalë. Sindikatat duhet ta kritikon dhe të thotë çfarë ke bërë ti kur ishe në pushtet. Ti që kritikon sot çfarë bëre dje. Mos u afro afër nesh sepse ti je një njerëz i cili nuk e mbajtur premtimet tuaja. Ti nuk e bërë një kontrat me asnjë prej sindikatave, nuk e mbrojtur drejtat e punojësve. Ty të kanë vdekur njerëz në punë, le që ti ke vrarë njerëz në rrugë herë, po problemi është që të kanë vdekur njerëz në punë e ti s'ke bërë asgjë. Ty të kanë dalë mira njerëz nga puna dhe ti s'ke bërë asgjë. Ty të kanë falimentuar mira dhe ti s'ke bërë asgjë. Ti nuk ke welfare, ti nuk ke mbrojtje sociale në Shqipëri. Ke qenë ministër, ke qenë kryetar bashkie, je sot kryetari i opozitës, asgjë nuk e bërë në mbrojtjen sociale në Shqipëri. Kurse atje ke sindikata, partizanët e Partisë Demokratike që janë në sindikat e Eduard Rokasi. S'pakut kanë më pudor pak ke sindikata tjetër. Edi Rama nuk shkoni herë, sepse në themele e urren. Por ata nuk dhaftonin, sepse e din që po pa ke sindikatat një lider politik, dhe më thane e sindikat ka pushuar së ekzistuari. Është një sindikat e cila është e blerë dhe e shitur. Për të mos folur pastaj për tipet e sindikatave që kanë marrë prona dhe kanë abuzuar me pronat, që ju a dha Sali Berisha para shumë vitesh. Kanë shitur dhe blerë pronat e shtetit shqiptar dhe njerëzve. Kanë abuzuar në mënyrë skandaloze me pronat. Dhe sot një lider i së djathës, imaginojnë e djatha me sindikata revolucionare, po është sa lidhje kanë me njëri tjetër, është të mërshme. Në Shqipëri është gjithçka e të mërshme. Gjithçka. E pa kuptimt, anapullë, përbys. Dhe aty deklaron ky lider i famshëm se ky vend ka mbetur me marsh indietro brënda. Dhe kush e futi këtë marsh indietro, që i ka mbetur me atë marsh? Pranon gati-gati si kur ja ka futur ky dhe partia e tij. Dhe pa tjetër që nuk janë nxjerrë këtë marsh indietro as Edi Rama, i cili nuk ka edhe ai patent njësoj si Sali Berisha. Ky njeri thotë që Shqipëria ka mbetur me marsh indietro brenda. Duke ditur se gjysmën e kohës së qeverisë se ka partia e tij dhe ky vetë. Ju a thot kujt? Njerëzve të sindikatave të pavarura të Shqipërisë. Nuk ka më delirë dhe folklorizëm. Këto veprime në Evropën perëndimore janë bërë para 100 vjetësh, 120 vjetësh. Kur sindikatat nuk ishin të ndara shumë nga politika. Sot nuk e kanë më atë rol. Sot kanë vendosur të jenë gjithmonë opozitare me çfarë do lloj pushteti mirë, po me çfarë do lloj partie politike. Kujdo parti politike që vjen pushtet, sindikatat i kërkojnë diçka, kushte më të mira pune, rroga më të mëdha, kontrata më të mira, si kolektive dhe individuale. Këto nuk i përmend ky lider i djathtë që shkon te sindikatat. Nuk i përmend gjën kryesore që kanë sindikatat, kontratat e punës. Premtimi që nesër që do vinë në pushtetun do shikoj çdo lloj kërkese që ka të bëjë me kontratat e punës. Për të mbrojtur punojësit. Po bën gënjeshtra me 400 euro, të cilat kanë vite që bëhen në këtë vend të sindikatat rrinë urt aty. Se marrin një copë dhe pastaj kthehen në shërbëtor lëpirës bythe të politikës edhe të pushtetit. Këto janë sindikatat në Shqipëri. Edhe ky është një turp i jashtëzakonshëm. Është një turp i jashtëzakonshëm, jo vetëm sindikalist, po i parimeve të demokracisë. Demokracia ka një segment të saj, këtu i ka gjithë segmentet përfaqësuese, por ka një segment të saj negativ, të korruptuar, sikundër janë edhe sindikatat. Kudo. Sigurisht që sindikata ka njerëz shumë të mirë dhe ka njerëz që mund të jenë sindikalistë jashtëzakonshëm, por nuk kanë asnjë shans që të shprehen dhe të veprojnë pavarur
në ato tipe sindikatash që ekzistojnë në Shqipëri dhe që janë kryekput të varura politikisht njësoj, si kundër ka qenë dhe nëna e tyre në kohën e regjimit politik monist të PPSH-s, por nëna e tyre bashkimet profesionale të Shqipërisë, një nga levat e Partisë Punës Shqipërisë. Vetë se ka i dallim, ajo levë e Partisë Punës Shqipërisë ishte shumë, por jashtëzakonisht shumë më e pa korruptuar se sa ku janë ekzistojnë këto lloj sindikatash në kohën e sotme. E djatha shqiptare e përfaqësuar me mendimin filozofik, po sipas me folklorik, patetik të Lulcit Bashës, kthehet ke sindikatat, sepse ajo, si e djatë dhe vetë ky si lider, nuk janë një alternative djatë, nuk kanë lidhje me djatë. Ato janë çmenduria e një pozicioni politik Partisë Demokratike, që ka kohë, që saboton, shkatron, jo vetëm djatën shqiptare, por dhe opozitën shqiptare.